Euro 2020. Boom. Paso, Euro 2020. Ejo, let's go, let's go. Sa po ka filluar dhe kemi regjistruar zyrtarisht kualifikuarën e parë për në turin eliminatorët e Europianit 2020 të futbolit është Italia. Me pik të plota 9 në grupin A dhe me 7 gola të realizuar, 0 të pësuar. Mendoje njërë këtë punën e parashikuesit, Denis. Ke qënë në star që duha, po si jam italin, po e shumë mirë. Zonja Meri, Zonja Meri më buri në dilemë, sepse bërë një parashikim tjetër, këtu që duke patur parashikim konkurenceve fort në Zonjën Meri, nuk i hykë kësaj rrugë fare, gjithsesi, mbetëm amator në parashikim. Këtë reguar mirë. Po, kam ca kështu premisa të mira për parashikim, por deri në fund besoj që do ta prish edhe dorën edhe mendjen. Do biesh më sysh. Them që të ndajmë më një herë me dëgjuesit e Top Albania Radios, të ftuarin ton, i cili sonde është një mik shumë i veçantë, është i shtëpisë, në fakt, por shumë i këndshëm gjithmonë për ta dëgjuar, për ta parë, por sot vetëm e dëgjoni. Edhe për produktet televizive që bën. Patjetër. Ervin Kurti është një. Po tani më aq shumë sa lodhesh ti meriton edhe ca komplimenta se nga një herë e meriton një feedback. Nga i herë, ata që lodhen shumë harrohet që duhet edhe të lëvdohen për punën që bëjnë, sepse në fund fare është djersë, është lodhje. Shumë faleminderit. Atë që bën e ke me merit, e ke halal. Faleminderit shumë. Okej, po me Ervini sot sigurisht për te gjithë lavdeve për punën e ti, ne do flasim për sport, sepse ai megjithëse merret me fermën, natyrisht që nuk i ka me showbiznin kryesisht, edhe ferma që është në funksion të showbiznit. Sigurisht, po. Por nuk është se është larg futbollit. Ju e kujtoni që ai ka qenë dikur tek një emision sportiv që merri me parashikimet e zbustja pak me lajmet të shoqërisë. Po. Dhe fitoi dhe skedina mbyllë. E pra, ishte një sukses shumë. Do të thotë që nuk hapi një biznes të tillë. Jo, nuk më pëlqen, po mund të thoya vetes timë që ora si parashikon njerëzit on ndeshjet dhe si arrin të fitojnë. E kuptova që thjesht duhet isha i vëmendshëm. Po. Ndërkohë pra do të ndajmë Ervinin disa prej si të them shijeve të tij për këtë European, natyrisht që do kemi edhe njerëz të tjerë të cilët do bisedojmë me ta pas pak në mënyrë pak më teknike. Mendoj që bashkë me Ervinin bëjmë një nisje ndryshe me që diel është me që Italia u kualifikua. Arktohemi pak me quicin. Patjetër. Se i mbytëm njerëzit me statistika. Një ftuar na e gjeti quicin herën e kaluar dhe fitoi dhuratën e tij nga Buffalo Shoes, kështu që nëse je me fat mund të jesh ti fituesi sot. Ku konsiston quici? Quici e thot zoti Gjurnjaja. Pyetja është kjo. Dy pika. Kur është shënuar për herë të fundit nga dy numrat 7 të dy skuadrave përfaqësuese kundërshtare në një European futboll? Denis, kjo pyetje duhet shkruajtur një herë, ta rilexoj. Pra, po kjo është një pyetje shumë teknike, më Denis. Jo, po mirë, ne po flasim për njerëz që ndjekin futboll, e di sa shpejt i gjen ato. Të fikin derën. Po, jo, kjo më duhet me telefonatën e parë janë gjetur. Nuk është se do më duhet pas se janë dy sezonesh të bëj. Kjo prova e zjarrit, ne u detyruam, u mblodhëm si staf, çfarë do gjejmë kështu, pastaj çuam pyetjet për të na u konfirmuar diku në një kolegj më specialist. Momentin që tek e bërti, na rrëzuan, na gjen pyetjet çdo ditë. Pra, jo, momentin që tek e bërti, sepse ti merr vesh shumë mirë nga futbolli dhe teknikaliteti që përdor, tek sa është vonë kështu. Nuk mban kur shënime dhe gjithmonë i ka data fikse. Ne kemi të brëndshëm që na nxirrni horloxhin. Dijam, mos është Euro 2016? Jo, afër je, po nuk është. Ja, një ndim tjetër për gjithë dëgjuesit që janë me ne në këtë moment. Të shfëtoj. Jo, jo. Mirë, në 04-224-7299 është numri ku ju mund të na kontaktoni për gjatë kësaj ore për të dhënë përgjigjen tuaj dhe në qoftë se jeni me fat dhe me pak dije dhe bëni ato hulumtimet tuaj, apo dyshim që mund të jeni fitues i dhuratës. Dëgjoni, dëgjoni. Edhe një herë. Kemi dy skuadra. Mendoni numrat 7 të dy skuadrave. Merrni me radh kush ka 7. Po. Kur është shënuar për herë të fundit nga dy numrat 7 të dy skuadrave përfaqësuese, pra kombëtare të futbollit në një European futbolli. Më qartë se sa kaq nuk ishte. Telefonata mbriti. Albana merret me telefonu Esin ose Esen. Nëse është Esen merresh ti. Okej, bëjmë kryqet. A deri Kloe kemi? Alo, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Mund të na thuash emrin, të lutem, dhe nga ku po na telefonon? Telefonoj nga Tirana. Mhm. Tani dje u shënua nga dy numrat 7. Kur dje?
Turqia me Portugalin e Gjermaninë. Ja pra, që e gjithë. Bravo! Kemi një fitues. Perfekt fare. E shikon edhe sa drejtësi. Më fal, ma thuaj edhe një herë më të lutem? Ervin. Ervin. Po. A dashi im. Okay. Ja, Ervini solle fati. Shihni sa kur ti të ka sill fati. Mund ta ndajmë bash duratën? Nga një kput. Un po shikoja dje ndeshjen, po shikoja dje ndeshjen dhe po mendoja ndërkohë për kuicin. Dhe pasi bëri golin Cristiano, u kujtova që edhe golin tjetër e bëri numri 7 i Gjermanisë. Dhe thash, okay, kjo do jetë pyetje. Po e bëj kuici. Po e bëj pyetje kuici. Thash dy shtatat, po unë edhe theksova shumë, domethënë. Jo, e kuptova. Ata që janë vëmendshëm edhe që shohin ndeshje me vëmendje e kapin. Kështu që ndërkohë vjen atmosfera si po të duket dhe për kë bën tifo. Ervinin telefon. Me Gjermanin. Me Gjermanin, faleminderit. Me Gjermanin jemi tërë që nga lufta dytë botërore, po çe do të humbim atë. Okej. Okay. Si mendon për këtë Gjermaninë e këtij sezoni? Mendeshën ndjen fakt u rritën pritshmërit apo jo? I mungon një sulmues i mirë, por e ka ekip të mirë, ekip agresiv dhe shitje. Dje mungon një sulmues i mirë field. Dje i rikthyen shpresën. Sa kam dëgjuar këtë fjalinë, mungon një sulmues i mirë field. E bën gjithmonë paralelizëm me Francën. Ervin po ti me këje? Jo Ervini telefonit, Ervini on këtu. Unë jam italian. Ervini ndryshe nga ti Ervin në telefon. Ajo finalja ajo do jetë Itali Gjermani. Shikoni parashikim. Po bukur se sa kaq nuk ka ku të shkojë. Kjo është finalja më spektakolare për shqiptarët. Dojta di përshpërit për italin janë. Po. Sojnë deri në finale. Mirë, Ervin, e falenderojmë shumë. Ti duhet të telefonosh dhe një herë pas pak që produksioni të merret me ty lidhur me informacionet rreth dhuratës tënde, urime për këtë fitore dhe shpresojmë që të fitojë skuadra jote e zemrës. Okej, okay, perfekt. Mbrëmje të bukur, të diel të bukur, njëkohësisht edhe ditë bukura europiane. Net, më saktë sepse luhet natën. Okej, okay, faleminderit. Ervin, po jo luan dhe ditën, a luan po orën 3? Po tani kanë ndryshuar pak skema tani. Luan orën 6 mbas ditë. Orën 6 mbas ditë për shkak se luajnë dy ndeshjet e grupeve. Po. Është debat, sido që tjetër. Ervin, si po e shaj gjendjen e europianit deri më tani? Mirë, unë shoh për ta sepse unë jam duke xhiruar produksionin e fundit që po bëjnë atje, domethënë Hermën, edhe po shikoj që mos u shkëput shumë nga mikrofoni sepse e dim që e ke mendit e fermë. Vetëm ti futem brenda mikrofonit. Okej, jo, do bëjmë diçka pastaj dhe për moment. E kam parë këtë atmosferë që është fantastike, sidomos në darkë ku kalojnë. I përfshin shumë njerëzit. Absolutisht, edhe kur lë për shkakun një takim në darkë, thonë, jo, nuk mundim të dosë të shohim ndeshjen. Jemi bër grup. Ai grupi, domethënë që shoh nëpër këto qendra të qyteteve, është fantastik se s'më rikthen që më në fund dhe këtyra jo, e bukur është, bukur është, do më thënë... Ka quna goca të rinjë, do më thënë në mosha e tretë, fëmi dhe si të rinjë në ty me njëri tjetën dhe në mos e kanë mundje të këndeshja, ka një arsye për të qenë njëri tjetën. Pra, socializimi është shumë i rëndësishëm, sepse... Ka harmonia, dhe njës t'i kalon, dhe aty ti në një loj harmonia, ti dion një loj kështu dëshirë, një frume që kështë munguar. Dhe këtë e kryon vetëm futbolli ose sportit në përgjithësi, pra... Kampionatet. Jo, futbolli. Veçanërisht. Sa është fryma e përgjithshme. Po, po. Kështu që këtë frymën kozmopolite krijon kryesisht sporti, po në veçanësi futbolli dhe akoma më veçanësi kampionati botror ose kampionati evropian. Krijon një lloj atmosfere të bukur sepse njerëzit dashje padashje. Në fakt unë gjithmonë e kam pyetur veten pse ne shqiptarët jemi gjithmonë me ca kontare të tjera, nuk e di se kam gjetë asnjëherë pyetjen. Sepse mbase tek ata gjejmë një lloj superioriteti që s'kemi neve. Kjo një, po, kjo është. Kurse Shqipëria me Shqipërinë ishin të gjithë, po. E dyta është besoj që duhet visi reminiscence së shkuarës, pra gjatë periudhës diktatoriale, për shkak se ne nuk përfaqësoheshim dot në rangjet të niveleve të larta, pra në kualifikuese ne zakonisht eliminoheshim. Dhe dashje pa dashje kishim nevojë që të përfaqësoheshim, të ndiheshim përfaqësuar dhe shikonim dhe kryesisht ka qenë me Gjermaninë, me Italinë. Nga ti ku merrni me frymën e kulturës përgjithësisht. Mbaj mend deri von Rut Gullit, domethënë Holanda ka pas Holanda sepse ka pas që nga periudha e Cruyffit, atëherë filluan shumë shqiptar të bëheshin edhe me Holandën. Domethënë ka pas një po jo, mbaj mend edhe për kamionet që vinin atë figurë të fotografinë e tij, që shumë Maradona, domethënë, mbaj mend 95-96, s'u kanë qenë. Po. Domethënë 78 vjeç edhe i mbaj mend to. Sigurisht pjesa, domethënë 10 vjeçari nga 85-a, po themi deri në 95-ën, shpërtheu kjo pjesa e famës së futbollistëve, se kanë qenë edhe goxha futbollistë me emër, Maradona,
ka qenë Platinia asaj kohe, do të thënë kishte goxha referenca për të parë si kështu, si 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 objektiva dhe si si idhuj për të arritur. Dhe ne shqiptarët identifikohesh. Pra në Shqipëri ka patur shumë tifoz me Brazilin, me Gjermaninë dhe Italinë. Pastaj kishte më pak me Hollandën dhe shumë më pak me Anglinë. Me Gjermania dhe Italia mirë, se merrnin një farë. Po diplomatë ose njerëz që kishin studiuar në Francë ishin me Francë. Me Francë, po. Domethënë pak a shumë. Kjo ka qenë harta. Harta e. Dhe si mendon ndikimin e Brazilit për shembull? Po Brazilin pse e pëlqenin? Brazili ishte spektakolar në gjithë ato çemëve, që nga Pele, domethënë ishte shumë i bukur për dhënë emocioneve shumë. Edhe nëse ishe me Brazilin, Brazilin do e shikoje. Ne sot i themi vibe, ka pas një vibe ndryshe. Po, ta jepte vetëm Brazili. Qofse Argentina kishte një Maradon dhe pastaj u desh të priteshin disa vite sa të vinte Messi, Brazili ka patur gjithmonë lojtarë që me emër dhe që ka bërë po. Gjithmonë ka përduar nisha, si me thënë, në s'ka patur një Brazil të keqë. Ka patur Brazil të jashtëzakonshëm edhe shumë të mirë, po Brazil të keq nuk ka patur. Do të thënë se ka prodhuar gjithmonë. Gjithmonë. Që nuk mund të mos e doje. Ato prodhojnë gjithmonë talente që mahnisin botën, kështu që duhet krijohen ca super talente të tjerë që zbulojnë talente. Dhe mendoj që një nga arsyet kryesore sepse pëlqejnë edhe Brazilin është sepse atje nga që ka dhënë një disbalancë ekonomike, shumë nga talentet që janë sot kanë pasur një fëmijëri shumë të vështirë dhe asocojnë që pa pasur një fëmijëri që ka pasur gjithë akuset, ata janë bërë legjenda të futbollit dhe mbase kjo ka marrë të gjithë vëmendjen e duhur. Në mbar botën, jo vetëm në Shqipëri. Të bardhët, sigurisht. Të bardhët në Brazil, siç është kakaja, fjala vjen, janë vijnë nga familje fisnike dhe të pasura. Dhe janë kanë qenë shumë të pakt ata që kanë bërë një shkëlqim, siç është rasti i kakas. Në revolucion për shembull. Të gjithë të tjerët vinë nga shtresa të varfra, që luajnë nëpër lagje dhe Picasso ishin shumë rastësisht nga ajo që ndodh me këta pastaj është që fama e madhe që kryesisht arrihet në Europë, sepse të gjithë ata transferohen në Europë, marrë një famë të madhe dhe paguhen me shumë para. Dhe këtu pastaj ata humbasin balancën. Rasti më tipik i tyre, ose dy rastet më tipike, janë Adriano, ish futbollisti i Interit, një yll i kombëtares që tani ka degraduar komplet, kërkohet nga policia, futu në burg, dil nga burgu me trafiqe, me gjëra, me armë, shkapur. Është sindrom e njohur, kur ti arrin gjithçka nuk ke më çfarë. Nuk të jep më kënaqësi atë. Dhe Ronaldinho, Ronaldinho gjithashtu ka degraduar në një histori të tmerrshme, do të thënë nga njëri i famshëm edhe i adhuruar në gjithë botën. Ka degraduar, u fut në burg në deliri i madhështisë. Do të thënë pagoi Messi 4 milionë euro për ta nxjerr nga burgu, do të thonë diçka e tillë sepse Messi e respektonte shumë. Faleminderit, do kemi histori të mëdha, por do kemi dhe histori zhgënjimesh. To janë edhe të bukura si histori se kanë brenda sa të vërteta të hidhura, po që kanë fitoren edhe humbjen. Jo, kanë edhe një domethënie shumë të madhe. Mesazhe të forta. Jo gjithmonë pasuria është gjithçka dhe nëse prek qiellin mbetesh gjithmonë qiell, mund të rrezohesh edhe fort. Dhe përpos kësaj, Denis, nuk mundesh që t'i japësh prioritet vetëm një drejtimi të caktuar në jetë. Sepse futbolistët akuzohen në thonjza për shumë kohë që dinë bëjnë vetëm futbollin dhe pastaj nuk dinë çfarë bëjnë më mbasi ato e mbarojnë. Ka disa raste tipike me që po bëjmë bisedë dhe këmbejmë pyetje, dilema edhe përgjigjet. Ka disa raste tipike, për shembull Kafuja, që është po një futbollist brazilian, flitet për një person super korrekt. Është një super kampion, ka marrë 3 herë kupën e botës, gjithashtu një kampion i Champions League-s me Milanin dhe me njëri me këmbë në tokë. Dhe është një ndër njerëzit që ka menaxhuar shumë mirë veten e tij nga pikpamja e ekuilibrit, ekuilibrit njerëzor, pra nuk e ka humbur nga fama e ekuilibrit, por edhe në biznes, pra në menaxhim financiar. Gjithashtu Seedorf, që nuk është një brazilian, në fakt, por kolla si shembull të menaxhimit. U mendoj që to edhe konsultohen. Kanë ndaj menaxher që konsultojnë që i bëjnë shumë kontrol. Menaxher. Duke filluar fundi që nga Instagramet e tyre kanë menaxher. Kanë rikapitalizuar të gjithë financat e veta duke bërë një linjë dyqane. Ne kemi pak të financat, ne duhet të kemi pak publicitet. Po, kanë kaluar 25 minuta nga ora 20 dhe kështu rend maratonomak ikën ky emision sepse sporti është i tillë që të merr me vete, bisedat janë gjithashtu dinamike, sikurse është dinamik edhe një njeri që na është ngjitur tani në bashkëbisedimin tonë. Fillova ti dëgjoj frymarrjen. Fillova ti dëgjoj qeshjen. Brava. Fillova ti dëgjoj me zërin. Ku je me Lorenzo Mini, ku je? Tani e ke nisur ditën sot duke bërë xhiro nga Bovilla, si ishte liçeni Bovillas?
ka terror biciklet kanë bërë. Oh, është një mrekulli. Po mirë, më gjithë shohin europianin ti del në përmalje se mund të bëj këtë punë. Jo, ishte shoqë në 6 mëngjesit. Isha para ditë jam nisur që në orën 7:30. Menduam se je akoma në përmalje kur po na flet tani. Jo, se un jam edhe në emision, duhet përgatitem pas ditës. Ah, okay. Kishe përgatitje fizike apo taktike për emision? Përgatita fizikisht para ditës dhe tani jam gati. Mirë, vetëm mos e largo shumë kufjen sepse nuk e di se çka ndodhur me ne sot, na kanë ngrënë më sysh. Ose na kanë aty dal tek mikrofonat. Si von Tiranë, si na kanë hongur msysh minon. Po ta vini aty dhe mos juan në sysh. Në çfarë bëjmë tani këtë energji kemi neve? Ore, dëgjoj. Kjo bukurinë mban. Je bër shumë kunja xhi, nuk e di se ke akumuluar shumë, duket se ta fusin aty te procesi edhe shkarkon këtej nga neve. Jo, e rrethën vajzat e showbizit. Po ta shohësh Lores Temini del gjatë gjithë kohës në storyt e tij me vajzat e showbizit, që më përpara, unë nuk e di, nuk bëhet xhelon se gruaja jote. E pra, ç'është ky muhabet kështu? Po shikoj, unë jam në punë, vin duhet ta kuptosh këtë gjë. Po ta kuptosh ti gruaja. Ore, në punë janë ato që shkojnë për shtëpi publike, ore. Në punë janë gjithë. Duke punu janë ata të shkretës, e kupto? Po të përbërë, kur të bërë e gjatë gjithë, të shokë këtu jemi. Oke, vetëm afro pak, ose regulo diçka aty se na dukesh si Deda në përtela. Do jesh ja zhërmuar. Ose Vera me mollësin të mos pres. Në qo se kujton. Po, mbaj mënd, po fëtëlloj pak linjën se nuk na dëgjohesh. Nuk dëgjohesh qartë. Shumë qartë. Se jam e kufja të vërë tjetër. Po regulohem më gjënë se ku e di njërzit me qaj jeti. 5 vjetë në televizion nuk e ka kuptoj asë një herë pjesën teknike. Oke. Tani sa ti të regulosh ato alatet elektronike që ke në vesh dhe në komunikim, neve po vazhdojmë pak bisedën me Ervinin, sepse unë do doja shumë ta kuptoj pse ai është tifoz me Italinë. Dhe si është Italia këtë vit? Sepse Italia filloi mbar, fitoi festivalin European, edhe më duket se filloi edhe mbar, duke qenë se ishte edhe skuadra e parë që luajti me Turqinë tenis. Edhe ishte një lloj surprize europianit, edhe po ecën me kam shumë të mbarë, edhe plus un jam kam një dashuri që në fëmirin time me Italinë, edhe vjen mirë, më duket se është sikur po fitoi. Albana ka thënë një batutë shumë bukur për ndeshjen Itali-Turqi. E kujton? Se çka ke thënë? Çfarë kam thënë? Fjalin në turqisht apo jo? Jo, te luan kush kundër kujt? Që bëra unë, si do të personifikoni? Ah, ciao me Jakshan Vllahu. Okej. Dy pushtuesit në dhan fakt kulturës shqiptare. Pikërisht. Të parët si, nëse duke së pëlqen shumë parët, ta Jakshan Vllahës. Jo, mi e kam pas parë një aty kështu telenovela turke, po kaq. E pranon që e ke pas parë, se njerëzit e kanë problem ta pranojnë. Lorenz, nuk e kam problem. Lorenz, e kam pranuar. Lorenz, jemi ne apo ikë? Igu o Lorenci, ka igu. Po përgatit jo, teknikën. Jo, po, kupton, duhet a keti sigritën më shpejt. Lorenz, bicikleta. Është lodhën, po vjel. Jo, e di qa, po shef dikë, me siguri po shef dikë, është hutuar. Tani është dhe kjo pjesa e minifundeve, nuk e di, e streqeve. Jo, Lorenci, përse se ka kalu këtë periudën. Jo, më jo, se është aktiv, që është aktiv. Është aktiv. Kërën ke demokratët aktiv. Ashtu, ha? Po, se këshu unë danë. I përqen detaj, se këshu unë danë atje parazit aktiv. Po, tani, jemi në mes qeshorit. Po, jemi. Datë 19. Skemi që apëm, skemi që apëm. 20, sot. Oke. Kam humbur pare. Ndërkohë Kloe bjerë edhe një herë Lorencit. Jo, Lorenc është nisë, unë e dëgjoj që po bëndë është. Këtu jam unë, po me Lorenc. Këtu jam unë, po dëgjoj Ervinin. Ah, oke, drejtë. Doja ta pyesh Ervinin, u bë me Italinë tani këtë kampionat apo këtë qendër? Po këtë pra e pyetëm ne. Këtë kampionat, se kampionatet e tjera unë janë këtu. Ndryshoj sa herë, e pra. Shkon nga frynera. Nuk jam kështu besnik. Po ti qenë ke fix për aty te misioni jon. E pra. Oke, okay. Lorenz, tani bëjmë një prognoz të shpejt se thonë njerëzit, ore, këta e bënë si muhabet kafeje. Kështu që, muam përqenë muhabeti kafes, me thonë drejten, por ta bëjmë qik më serioze situatën. Italia me pikë të plota u kualifikua e para, mori një bilet të sigurt për, e kështë e siguruar që kur mori 6 pikë, po tani më edhe me pikë dhe golavarazh shumë të mirë. 0 gola, 7 të shënuar. Lorenz. Në fakt, Italia i dha shenjën që ndeshjen e parë rastë 3-0 me Turqinë, dominoi lojën totalisht, e bëri Turqinë të duket si një ekip shumë i vogël. Pastaj vazhdoi fitoren e radhës me Zvicrën, fitoi tani si sot në UEFA, kështu që është pretendent i kryesor. Mos i tifozë anglisë faktikisht. Ti je tifoz me anglinë? Je tifoz me anglinë? Kur u bëre me anglinë, mor vëlla? Do ke ndryshuar krapa? Po ti ishe me Portugalinë, mo?
Jo. Ore, unë kam lexuar nëpër portale Lorenzo Emini, tifoz i çmendur i Portugalis, ka bërë tatuazh Cristiano Ronaldon. Ua, vërtet? Denis ta ka marr dorën tani, u bëra goxha kurrë. Në fillim i anja këto provokimet e tua tani. Okej, okay. E më kam rënë dhe unë nga provokimet, prandaj nuk më ka rënë cilësia provokimit. Në atë nivel jeti. Ta ka pyer domun. Po, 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 po. O Lorenz, po duke mësove ku ta mbash telefonin afër? Jo, e lëviz kokën sa më tas djathtas, ndërkohë që kufja është lëviz. Mos e lëviz si lavirs kokën se na çmendet. Okej. Okay. Tani, Anglia jote është një katastrofë vërtet, nuk bind fare sa për dieni, unë këtë mendim kam, ma kundërshton tani shpejt e shpejt dhe pse? Shiko, Anglia ishte pretendenti kryesor. Ishte pra, ishte, po, a është apo s'është, edhe është. Edhe është. Po si është, mo, e pe ndeshin me Skocinë, ishte dram fare. A do t'jetë. Anglia, shiko, është, ka qenë dhe do t'jetë. Po, po, është, ka qenë dhe do t'jetë me valigjën dorë. Më falë, shtoj edhe këtë me valigjën dorë. Shiko, Denis, ka lojtarë më të mirë në qarkullime, se që bëhen logaritit, nuk bëhen. Si bëhen? Po, nuk e di, bëhen që ka lojtarë më të mirë në tretë. Po, gjithmoni ka pas lojtarët Anglia, po s'ka bërë asgjë, një ka salduar nuk gjithkohë. U shpresoj që mundet për nuk do. U shpresoj që ky kampionat të flasë për Anglinë, megjithse kur pa Gjermaninë. Mfal, ndalo pak, se ma, e fillove vetë, disa është rradha para Anglisë vëlla për trofeun apo. Tani kur pa Gjermaninë. Kur pa sot Italinë që kanë tre që shikojmë, domethënë më tremb Anglia për që të arrijnë finale, por shpresoj si tifoz. Okej, në rregull, dakord. Italia pastaj s'ke ç'a thua për Italinë, edhe pse sot Mancini ndroi gjysmën e ekipit, po thua se prapë ishte funksionoi në perfeksion, edhe pse nuk i duaj kaq shumë fitoria, sepse ishte kualifikuar. Jo, ai mban karikuar skuadrën me këtë fitore, nuk është çështje. Patjetër, jo, tregoj që është një ekip solid që nuk toleron fare, domethënë dhe mendoj që kështu siç po ecë Italia është e sigurt në finale. Okej. Atëherë do të na duhet që të bëjmë ti e di këtë gjë, sepse jemi mësuar me bashkëbisedimin tonë që ne bëjmë ndonjë shkëputje të herë pas hereshme. Dhe rikthehemi sërish bashk në bashkëpunim bashk me Ervin Kurtin edhe Lorenzo Eminin. Mos na ik Lorenzo. Jo, këtu jam. Okej. Okay. Që ta fusim pak Lorencin tek fusha e vet, sot ishte dita kur u mor kartoni i parë i kuq dhe kjo ndodhi në ndeshjen midis Italisë dhe Walesit. Si më duket mua apo deri tani që po flasim, pra derisa u mbyll faza e dytë e ndeshjeve në grupe, arbitrat kanë qenë të përmbajtur në lojë dhe kanë lënë pak lojën e ashpër, apo unë e kam gabim këtë perceptim? E vërtetë, nuk e ke konstatuar, por edhe udhëzimet e tyre janë që të ruajnë lojtarët. Po, ka patur kujdes shumë intensiv ndaj lojtarëve, çdo faull është parë me kujdes, po. Është e vërtetë, sepse për një lojtar të rëndësishëm që mund të mungojë, duhet të rrinë një apo dy ndeshje i pezulluar dhe po thuaj se turneu mbaroi për atletar, a? Po, është diçka tjetër mendoj unë, një element tjetër, dëmtimi i Eriksenit, pra pavarësisht se ishte një dëmtim jo artificial, ishte natyral, pra që erdhi jo për shkaqe të ndërhyrjes ose diçka tjetër. Ai ka sensibilizuar disi, po. Edhe gjithë stafet besoj që janë të mobilizuara, gjithashtu përfshirë dhe arbitrat që mos e marrin me, si të them, me lehtësi çdo dëmtim ose përplasje ose lëndim futbollistik. Mirë që kujtove rastin e Eriksenit, sepse një nga aktorët kryesor të rastit të tij ka qenë vetë arbitri, i cili ka qenë më përpara polici dhe u soll si cil sepse e dalloi dhe e futi doktorin me shpejtësi shumë po, të madhe. Po. I dalloi shenjën. Në fakt Erikseni ka qenë më me fat, besoj, nga ai ka pasur fat nga gjitha anët, sepse ishte i rrethuar nga fati. Fati i madh i vetë herë që shpëtoi. Pastaj me fat që ndërhyri ishte kur thon shqiptarët ka bërë mirë dhe ka gjetur mirë. Po, pra. Duke dhënë patjetër. Për sa i përket sot, përveç atij se i kërkoi edhe klienti rastet para pak, ka qenë edhe një tjetër karton i kuq në pas Partizan. Se ti e flet Glendi, nga që ti e di se kush është Glendi dhe ke marrëdhënie punës, po ka një 100.000, 200.000, 300.000, nuk e di mi sa. Edhe 1 milion. Që nuk e din fare. Ashtu do thoshja Çerri. Jo, po thuaj kolegu im Glend Albani ose gazetari Glend Albani, që kupton njerëzit se kush është Glendi, se duket si shpërndar spicash pastaj, e kupton? Se kshu me kolegu Glend Albani e njohin më shumë zoti? Po e njohin, si njohin. Glend Albani është gazetar sportiv dhe kryedaktor i Marrin informacione
më të sportiv. Dëgjoj. Do i shkoj llafin në vesh Glentit edhe nuk do e kesh punë të mirë me këtë përçmim. Po thjeshtje për çmuesë që bëre. Vazhdo tani. Jo, jo. Ja them vetë. Po rrezikon vendit e procesi, kaq po them. Pikpyetja filloi. Ka qenë edhe një karton i kuq tjetër sot me Welsin, po që e ka kaluar arbitri që nuk e ka vënë. Kështu që jam me të njëjtin mendim atë që the ti që janë ruajtur lojtarët, por edhe vetë lojtarët janë vetë. Nuk është më ai futbolli ashpër siç ka qenë para. Jo, me thënë të drejtën, un kam parë ndërhyrje goxha të ashpra, un paktën nga pak sa kam arritur të shikoj ndeshje. Kam parë goxha faulle që në Itali nuk i falin arbitrat, nxjerrin karton më një herë, por këtu i kam parë që tolerohet pra ajo lloj ndërhyrje. Ka padur këshillime të vazhdueshme. Tërheqje e vëmendje. Në turne madhor, si që është kampionati evropian, ka një tjetër instruksion për arbitrat, sepse nuk është në kampionat me një karton të kuq, sot luan një javë dhe okej, nuk ka problem se janë 38 javë tjera, kurse kampionati evropian ka specifik tjetër, kështu që ndaj dhe arbitrat cilën edhe ndryshe, kanë një tolerim, por që tolerimi është për të gjitha ekipet, nuk është për një evropian. Okej, dhe vari, ndërkohë, do po sill në vëmendjen tënde dy raste. Goli i Gjermanis, që goli i parë i anulluar i Gjermanis, që ishte për mua goli më i bukur i... Po, shumë super goli ishte. Do me thënë, vetëm për atë realizim të jashtëzakonshëm, spektakolar, gati gimnastik të ati lojtari, unë do kësha konsideruar, po, unë do kësha konsideruar gol, për shkak se të njëjtin rast, me të njëjtin specifik trupore, pra po të vendosesh ato paralelet që vendosin kur vari, kur merë në analizë rastin nëse është offside apo jo, Morata mbrëm të goli ishte offside, pra gjysma e trupit sipër Moratës ishte më përpara se mbrojtësi tjetër, dhe e toleruan. Ishte e njëjta gjë ndrek me Gjermanin, por nuk e toleruan. Më ke ardhur fiks atje ku doja, domethënë. Ti ma lezon. Ti e di që un ngrej pasin ti e zhyt. Po. Topi del jashtë. Më ka habitur dje në fakt reagimi i varit me Moratën. Kam qenë i vëmendshëm apo s'kam qenë? Po, shumë i vëmendshëm. Sepse si gjithmonë Denis, çem të pyetur historike. As nuk e dha me pamje grafike siç e jep gjithmonë. Po, pra. Domethënë, e la e vendosi vari dhe mbaroi. Po çdo më thon kjo, aty u duk më erdhi shumë çudi, ha? Do të thënë, un s'jam as me Spanjën as me Gjermaninë, as kundër njërës as kundër tjetrës, po jam në objektivitetin. Jo, je shumë i saktë. Unë thashë dihet në emisionin live që më habit sepse mua me syrin tim të lirë më duk offside. Spanja ishte offside. Spanja ishte i dukshëm offside. Ndërkohë që te Gjermania nuk dukej offside, duhet ta kërkoje me, si i thon, fiks fare me lup, me qime, gjilpërën në kash që ta gjej offside atë trupin e, duket se kush ishte Müller, kush ishte atë. Ai ishte lojtari Bayern, se jarova tani. Müller i pra duket se ishte ti. Jo, si ishte Müller, jo, ishte lojtari. Po ai nuk e prek topin, vetëm se... Jo, ishte inaktiv, pra, ishte inaktiv në lëvizje, dje, apo jo? Tek Gjermania. Është aktiv, se po tjetë inaktiv, nuk qyhet nuk është offside, është aktiv, ai e sulmon topin dhe duke sulmuar topin për atë. Dakor, dhe... po them që topi shkoi diku tjetër, ai thjesht ishte në veprim në aksion, po nuk është se... Ai ndikon direkt të rrezja e portierit, kjo është pikë. Dakor, e kuptoj interpretimin. Ndërkohë që dje ndodhi e kundërta, sepse asistenti te goli Moratës e dha offside, dhe ndryri vari që quajti gol. Që quajti gol, po bravo. Ora, më duket se këto spanjollët kanë miq, më valla, nuk ka mundësi. Jo, ja, kanë gjokën në ëmbël. Kanë gjokën në ëmbël. Kanë verë kuqe të mirë këta, s'ke çaj bën. Nuk jam me Ervinin, është çështi gjaku jam. Po, bra, po. O Lorenz, më kemi ke gjaku. Hajde. Meqense ti je bërë specialist se Ervini ti di skutat e errta. Ke kohë që del në ekran edhe rrethosh nga vajzat e bukura. Më le të parashikosh sjelljen e vajzave apo ndeshjet e kampionateve. Hajde tani, përgjigju. Me le të parashikosh sjelljen e vajzave. A qa diplomati që je. Tani direkt titull, Lorenzo e Mini. Më le të parashikosh mendin e vajzave. Po. Të tregon që është djalë me eksperiencë. Do tani do hapet një rubrikë re nëpër portale. Flet psikologu Lorenzo e Mini. Ka eksperiencë. Po shikoj ta. Si janë ato, siç janë ato eksperiencat e The Sun. Po. Vazhdo. Jepi Lorenz. Ishte pyetja që do më bënit për Zvicrën. Për Zvicrën, si të duk me fitoren e saj 3-1? Në fakt, pash Italinë, si jemi sinqert. Por që isha i bindur që Zvicra do fitone sepse Turqia
Më ka shumë jashtë shumë ishte Turqia sigurisht e fare në kampionat evropian. Bravo, me thënë të drejtën që të ndihmoj pak. Të ndihmoj pak, po. Kur pash atë sulmuesin kryesor të Turqisë që është dhe kapiteni i skuadrës, 36 vjeç. Ai ishte falimentuar që kur filloi ndeshja sot ishte për gjunaf i shkreti. Skuajtaj ndonjë baklava që ti vish virti në vend. Është bukur atë parashikime se kur kishte për Turqinë thoshte që ylli i Turqisë është ky sulmuesi. Kështu që okay. Ishte edhe njëri aty një lojtar i përfaqësuesës turke Tufan, po shumë i lehtë si Tufan ai. Edhe një herë që friu jashtë porte, friu jashtë porte kur friu. Okay. Me rëndësi është që Turqia ka të fortë turizmin, pastaj pjesën e tjetër të futbollit. Leku letër në Turqi, leku letër. Do të vit një herë. Ka thënë rehat Luku, domethënë me pak fjalë. Megjithse fitoi Zvicra për seriu eliminuar, do vetëm nëse kalon si e treta më mirë duhet parë tani. Un kam përshtypjen që Zvicra kalon, m'fal. Se tani, okay, diskutojmë, do dëgjojmë çik muzik tani, Lorenz, sepse kemi nevojë që dëgjojmë çik muzik, se thymë dhe bisedën, dhe pastaj do diskutojmë dy golat e Shaqes. Shaqe i them unë Xherdan Shaqiri, sepse sot ishte nam. Klasi pas pak. Shaqe, super Shaqe sot, ajde Shaqe. El junto celebramos. E pra na futi në atmosferë tjetër, shkuam në Copa America, sepse po zhvillohet edhe Copa America ndërkohë. Në kontinentin Për te. Atlantikus, andej, nga luet futbol spektakolar, në fakt, po për fat keq. Së është i famshëm, sa? Jo, është i famshëm, po luet natën në orë të ndryshme me tonën, kur ne flim gjumë ata bëjnë spektakl, ne shofim ëndra. Ne shofim ëndra spektakolare. Ne bëjmë qëke, natën. Okej, jemi në minutët e fundit, kështu që me Lorenzin tani po flisim ndërkohë për arbitrimin, dhe njëkohësisht për kujdesin që po zhvillohet ndaj lojtarëve. Po kalojmë në një fazë tjetër tani, kalojmë tek pjesa e parashikimit të pritshëm të atyre që do të dalin sikurse provoi dhe finalizoi Italia me kualifikimin e saj. Pra, le të fillojmë me radhë Lorenz me grupet. Kë mendon ti se do të kalojë në turin tjetër përveç Italisë dhe Walesit që tashmë e kanë Atëherë dhe nisë po bëjmë kështu konkret po afër. Ja pra konkret që ta që grupet me radhë. Po këtë po them dhun. Grupi A u vendos. Grupi A mbaroi pra sot. Unë bashkohem me ty që Zvicra si e treta më mirë mund të kalojë, po, okay. Kështu mendoj dhun. Kalojnë te grupi B që është Belgjika me Rusin. Që e ka siguruar praktikisht, por po Belgjika e ka siguruar do luhet këtu ndërmjet Rusisë dhe Finlandës, po mendoj jo, që Rusia Gabon. Po, je në rregull. Danimarka ka 0 pikë. Po. Kalojm këtu madje shikoja zënë të tretë sepse një nga këto do kem përplasje ato dhe besoj që vetëm po dolën barazim pastaj do shikohet me golavarash do të shikojmë pastaj. Okej. Unë shoh se Rusia është ka një gjysmë hapi më të mirë them se sa Finlanda. Atëherë vetëm të shpjegoj diçka, Denise kam parë që në çdo barazim kalon Finlanda me golavarash sepse ka 1-1 golavarash. Po imagjino fitoi Finlanda. Golavarashi i Rusisë është më i keq. Është më keq. Kalon te grupi C, Holland, Ukrainë. Holanda ka kaluar, diskutohet. Holanda ka siguruar në 6 pikë. Po, Ukraina me Austrinë do diskutojnë këtu. Po, unë shikoj Ukrainën, më pëlqen shumë ekipi Shevchenkos. Ka një Po, dhe unë jam dakord plotësisht me ty, më pëlqen edhe mua dhe un kam thënë diçka tjetër, po e ke dëgjuar që boshti Dinamo i Ukrainës ishte Dinamo Kievit, 7 lojtarë formacion. Po, është për të O Lorenzo, më shuaj një pikë pyetje, nëse e di se s'është thënë që duhet të ishme patjetër. Po si shpjegohet po që gjithmonë kombëtarët më të suksesshme kanë në bazë kryesisht ekipet kryesore të kampionateve. Fjala vjen. Në Itali kryesisht kanë qenë kur ka qenë Juve mirë ka bazën e Juves. Në Spanjë pak kanë të përzier ata Real Barcelona, Barcelona. Po kur ka qenë Reali ka patur kryesisht Realit. Pastaj kur erdhi Barcelona me epokën e vet famshme, dominoi më shumë Barcelona. 2-3 lojtarë ishin të. Ka një përjashtim si vjet Italia që është super në super form, do ka ekip super të. Po e ka bërë Mancini këtë mozaik. Dhe, të organizim po tash kush po ka 2 lojtarë Sassuolo, 3 Napoli. Po mozaiku i tij. Domethënë edhe nga Fiorentina ka marr gjithashtu. Po nga Fiorentina, domethënë ka një lojtar në formacion nga Interi që është Barella dhe sot ishte edhe mbrojtësi më i
dhe i ka i, do të thonë Mancini pak a shumë pa kampionatin ton, tha do bëj si puna kombëtare tyre që i kanë marrë gjithë nga kampionati jon këto kombëtaren ton. Do të bëj një referencë kampionatit shqiptar. Do edhe tha po e bëj si këta, po marr nga një dy lojtar në çdo skuadër. Kalon te grupi D. Më fal, se e kalove kështu si pamendi këtë. Po do bëjmë një herë kombëtare me këto lojtarë të vendos apo kot që bëjmë kampionatin këtu në Shqipëri? Ëh, si për sa vite mund të kemi neve një kombëtar nga kampionati jon për shembull? Kur mund të kemi? 2040? 2055? Oh, thonë një çikmë pozitiv. Jo, se besoj dot, jo, po shiko lojtarët që vijnë nga jashtë kanë tjetër nivel, jemi të sinqert tani se nuk sa do flasim me një veten tonë. Po mirë, çfarë bëjmë ne pra që të rrisim nivelin? Okej. Kaloj. Është histori e gjatë kjo, mirëta e mbyllim këtu këtë histori thjesht ishte provokimi i momentit që më erdhi aty për atje. Kalojmë te grupi D që është Çekia, Anglia, Kroacia. Ah, këtu tani duhet t'rregosh objektiv. Hajde tani. Ky ka një. Kujdes tani se Kroacia ka një ndeshje të lehtë se e ka me Skocin apo jo? Jo, Anglia kaloi me Skocin. Jo, Kroacia e ka ndeshje të lehtë se e ka me Skocin, po them. Pra mendohet që është favorite, apo jo? Mos harroi diçka Denis. Ashtu u mendua me Anglia me Skocin. Anglia me Çekin ju mjafton një barazim që domethënë mos kanë fare nga ato mase shveshjes dhe janë të kualifikuar. Dakord. Hajde të flasim. Dakord. Në grupin tjetër. Por sigurt ishte Anglia kaq rënd saqë të rinte të bënte këtë lloj kalkulimi i rim çik barazim. Megjithëse me Skocin e bëri shumtuare bëri. Ja, puta lënjëta, o Denis, çe do sakatohet tani. Këtë drejt mor vlla, vetëm ne mendojmë drejt. Vetëm ne mendojmë drejt. Ja bota. Ja bota. Ja bota. Ecim kalojmë te grupi i Suedis tani. Grupi E, që është Suedi, Slovaki, Spanjë, Poloni, ky është e grupi pa parë. Është grupi këtu 4-3-2-1 këto bo. 4-3-2-1, kjo është tamam si. Edhe me gola varazh janë gati aty. Denis, dhe të mendoj që këtu e në vend parë Suedia, popra, që luan me formacionin 8-1-1. Popra, ata lanë skit edhe erdhen në Europian. Po. O, jo, më falj, nuk lanë skit, lanë arint dhe erdhen në Europian, se nga Trova. Se tani nuk është përru skisht. Mendoj që Spanja do kaloj, edhe unë duat kaloj Slovakia, sepse kam një simpati se kam arbitruar Slovakin. Në më fillove dhe bërë nostalgjik ti tani, lere më në kohë, kam një nostalgji se kam arbitruar Slovakin, duke se ke pas një eksperiencë me... Slovake. Nuk tuan të gjitha. Albana Tarasi. Albana si a tregoj, po kështu tani në emisione e se në gjojnë shumë, po në ditë tjetër mund t'ja tregoj, po... Atirë kitë për... Kitë që të tregosh, do me thënë, për Slovaket pra? Bëhem dhe regullë, për Slovaket do i tregoj Albanës, kurse për... Jo vla, unë s'duan të regosh asë gjënë, vazhdo, trego, unë s'kam interes, fare. Unë i kam pyetje publike. E, se është e bugur kjo që të tregosh, se është ekskluzive. Ta themi në fund, pasi ta tregosh është, apo jo e bugur, mëse për paraca këto, hajnë. Jo, se do të arroj pasaj. Oke. Kur mbaroj pjesa e parë, unë duke qenë që e ndiqe kampionatit italian me shumë vëmendje, atëherë flasim 2009, edhe mare kam që kishte në top format. Me Napoli? Mbaroj fjalit, ishte me Napoli, se nuk e di njerëzit me këlluante. Me Napoli, edhe i them në pushim të ndeshjes që mund të androjmë uniformën, po ja thash në formë patute, se ne arbitrat një uniformë kemi. Po, mund të androjmë. Yes, of course, dhe më, edhe unë thash... Oqej. Kaluam, erdi në dhomaj, në pushim edhe ta kohë që uniformën sa timen se kam dhe në shpia koma, edhe më sa uniformën tante, unë ngella tani. O, bo, ti kishe tatuazh uniformën, si ta ishe ti? Jo, një ta eqër edhe i thema ti arbitrit 4 që kisha, ma eb një uniformë borë që ku të temë Shqipërita këte i thaj. Ajde, perga, ajde. Më poshë, Denis. Se përfundim ajo uniformën kanë në shtëpi apo. Përfundimisht e heruan edhe të palar. Edhe duratën që i dhe atij ja dhe të tjetrit. Bo. Tani i japim fundin me grupin F tani për shikimin. U bendoi Frank Gjermani, un me atë Gjermani që pash dje Denis të t'japu një parashikim. Të t'japu një parashikim të paparashikueshëm. Po jepi një. Portugalia mund Francën, edhe do jetë zhgënjimi më i madh i gjithë parashikimeve, do thyen gjithë parashikimet. Mbahem mend çfarë po them. Mbahem mend. Denis duket se ke futur miqja ande nga UEFA. Cristiano Ronaldo ndeshjen e jetës kundër Francës dhe do i thotë gjithëve që Franca... Ka Mbappé, këtu ka vetëm Cristiano Ronaldo dhe këtë e thotë një njeri që se ka qenë fare Cristiano Ronaldo ndërkohë. Vazhdo. Franca ishte kandidati numër 1 për ta fituar me koeficient 5. Po, i ka gjithë lojtarë që
do më thënë 2 po 3 jo, njëri bënd sigur ka qenë brëm disco, tjetëri bënd sigur... Skema të ti. Po fetë që o të thabë me të dashur, në kërko që ndeshja po zhvillohet, trajneri katenacho... Ok, më ok, në regu, do shta kam gabim, unë ja ta shojim, po kur dalin ndeshja pasaj si shtevun... Skam çat skalave. Ti djosin e matin pastaj se do na mërzitë se e tifoz me Francën. Po dimë, di po edhe gëzimi një jetë me Francën, por të paktën ja shpërblyen ata me një botror, nejse. Okej. Okay. Neve do rishimi, besoi pas pak, rreth 60 minutash, nuk e di jam proces sonda apo si. Po jo, jam në gojë. Ne keni Denisin në proces sonte, që do flas gjëra gjatë. Le të përmbledhemi të gjithë në proces. Do vizhe ti aty? Po qa të bëj, vura dhe unë shishën e që më fitë aty në radhë. Po qa me radio ku mund t'i thoshim atjere, po. Po këtu është ndryshe mërë zotri, këtu në ndjeki njërës tjera, ti në ndjeki njërës tjera, nuk e kuptuar këtë gjë. Po mere dhe Ervinin me vete, ta përgjapoj që ka të jo, Ervini do vi me ty në destinacioni që do pësh nesë në mëgjes. Ajde, bro. Unë jam i mëgjesit, nuk jam i darka. Tani bëni agendat okay, nesër mëgjes, ose pas emisioni se paso përfundon këtu, ne do t'gjohemi nesër në mbrëmje. Faleminderit grupi që më ftuat. Faleminderit që ishe me ne për të ndarë energjinë tënde të mirë. E, kujtoni një moment, si që ka njës kjo biset, Ervini ishte me Italinë dhe unë mendoj që Italia fiton Europian. Dhe do t'i këtu, me flamur. Faleminderit, faleminderit, mbrëmjet bukur, djelë bukur, qatë. Natën e mirë. Paso, Euro 2020.